staple it in the middle of the. Të përse që mundeve me fillu, i falim dhe ekonomike amerikane në Kosovë dhe për të folur në këtë 5 vjetuar të zyrtarit. Të tjera, është një partneritet, jo si ndo një partneritet tjetër që Kosova e ka, është një jashtë zakonëshëm për shka këtë shpirtit të bashkëpunimi cilin ne e kemi kultivuar dhe kemi zhvilluar të gjitha këto vite, është një partneritet i cili duhet të sjellë rezultat edhe do të sjellë rezultate edhe më të mëdha në vitet e ardhshme. Mirë po arsye pse kemi dashur që të kemi një konferencë për shtypë për që të flasim për te, të ndajmë aspektet e këtij bashkëpunimi edhe me qytetarët e Kosovës, po edhe me përfaqësuesit e medjave, cilët ndoshta përjashtuar rastet kur ka vizita të delegacionit, siç është kësaj radhe me një delegacion jashtëzakonisht të madh, i cili u hiqet nga Gjenerali Orë, nga Kimi, nga organizata e partneriteteve të shteteve si Motra nga shteti i Ajovës, po kemi pas edhe një zyrtar kogjat lartë politik nga një ligjvënës nga shteti i Ajovës, i cili është larguar këtë mëngjes. A i cili është më meritori për këtë bashkëpunim që Kosova sot ka me shtetin e Ajovës, është pa dyshim General Majori Timothy Orë, i cili është komandanti i Gardës Nacionale të Ajovës. E thash më herët, gjithçka ka nisur në vitin 2011 me bashkëpunimin ndërmjet Forcës Sigurisë së Kosovës dhe Gardës Nacionale të Ajovës, për shkak të lidhshit, duke i falendëruar lidershipit të Gjeneralit Orë, e natyrisht edhe besimit që ka arritur që të nxjesh sikur të politikanët tonë, ashtu edhe tek lidershipi politik e Ajovës, kjo është konkretizuar me marrëveshje politike ose me marrëveshje ndërmjet të dy shteteve. But I'm proud to say that today we have 77 partnerships, and this partnership being one of the newest is the best whole of Iowa, whole of Kosovo approach. And so I think it's the right approach, and that's what's made this so successful, is the attitude that both countries and the state have taken to do this partnership. Është një fillim i mirë me plasimin apo shitjen e verës Stone Castle në tregun e Ajovës, ndërsa jemi përpjekje po ashtu që të jetë në Ajova edhe Prince Cafe, edhe kemi biseduar më parë, aty ka qytetet cilat kanë ofru edhe objektet e veta pa qira, vetëm që të kenë një coffee shop të Kosovës, pra nga Prince Cafe. Gjithashtu janë ka interesim që të ketë restoranën nga Kosova me ushqimin e të kuzhinës tona si shumë të mirë. Në njëtën kohë jem duke punuar që këto vizita, sikur ajo vitit kalumë, por edhe kjo, aqë ma dhe tani, identifikon fusha të rejat bashkunimit, në fushën ekonomisë ju intereson ma shumë, besoj vizita e kompanive të ndryshme, edhe nga ju, organizimi ju që keni prutë disa kompani ma heret, mirë po edhe vizitat në teren të kompanive shumë kualitative këtu në Kosovë, unë besoj që dhe të cjelin bashkunime të reja, kemi kërku për mes juve, besoj që birra peja është shumë e kërkuar në Ajova, për shkak të numrit madhë të ushtarve që kanë shërbyu këtu, për tash tani me dhe civil kemi, besoj që do të ketë shumë fushat cila do t'i identifikojmë, ose do të kemi rezultate shumë shpetë në fushat tjerë. And Kosovo is actually our newest sister state. It was signed in 2013. And our oldest sister state is actually dates to 1960. And out of all of our relationships, the relationship with Kosovo is most certainly one of our most active relationships. And we have a huge delegation here. We have over 50 people here that represent several different sectors. Last year we came. We led our first group, as General Orr said, and that represented 17 people